Bravo! Mos kjo problem për atë pjesë. A do mi shërë, mund dhe gacianë në një kërcim dhe ishte... Teknikë është. Teknikë është, duhet dhe kjo me ditë me netë. Nuk bën gjëra të në raja. Robi është i letë, por rëndohet se s'di të... Se s'di të ri, s'di të ri. Edhe ka shumë në dorë ajo si ri. Se kjo e ngre, ka forcë, po... Këtë po i them ti. Po si së rëndohet kam për vetë. Po si s'ka forcë, më pëse që... Francesca më është... është mësu me peshat letë. Po si tali shoshti... Ka pas fifin në edicion, ti është për informacion. Pas lindjes, konfirmim. Ti po ti. Ska që se dhe pak do dalesh, do t'i shohesh. Fifi nga ka knajsh atë mërëmje. Fifi është dëshni? She's the best. E dhe më premtoj që do t'i shohesh gjithë video të dancit, se do futesh, po jo me mua. Jo me ty. E dhe kur t'i shohë qune për sala kërcimi. Do qesh me lot. Ma do m'keni aty duke ju gjyku kush kërcen më bukur, kështë se unë përtoj të kërcej. Dhe më bëjurin. Nuk do t'i ju da. Typical Edna. Jo, mrapa, mrapa. Ti e një muti. Merë 5 pik. Ti e një bajkë. 2 pik. Ti ishte si një top bajkë. 2 profesora duke bërë debat. Po qenë ke i pasjel që? Unë i pasjel, më falin për shkren. Po qenë keni një bajkë. Më falni, e? Të ta ullë peshën profesionale komplet. E shkërmoqe, fare, tre pik. Më pëlqen. Që ishte ajo fjale që mësovi për atë, për mutin, fjale tjetër? Lene, së së të përkes. Së së nuk... Së së di ullë, prandaj. Së di ullë? Ja, kam për ullë. Ja. Po ti e the fix, ti të shi. Po si e the? Ashtu, Kastravica. Sa grop jeni me më mërë shkërdat qëkë i ka përë. Shkërdat qëkë. Së mbani menda si gjë. Pse i thoni këtë fjallë më njërë? Po, shkëse nga korqëa e tutje në pshatre dhe korqë, se quen dybekun. Dybek, bravo. Apo tuncin, apo mutin, edhe kështu. Si e quen? Shkërdat qëkë. Si që po thotë kolegja. Ba du me një gjubë i gojë e stato. Mjafton kjo dhe jo. Në fakti që Mjafton kjo dhe jo, po s'tu se kësaj nuk i ri, nuk e thot që shumë shpiru. Se e them shumë tut, po thuje pra si tut thuet, talan farë. Du t'a them kur jesh në gjumë, të vesh. A si bën për shtypje që se thot më? Ke veshë. E mbase, mbase dhe kjo është. Ke veshë. Te veshë, oke. Që ta mësosh mirë teksin. O qim. Teksin. E kam bështirë të kapësit. A u knaqim. Mos merë përsi për gjërat më të vështira se veti. S'po duhet dalë shkesh. Me që e në thonë këtu e? Nuk dalë keq për mërë, dalë së shusë një amë. Këtë fjallë që si fjallë në është e që bënë, e është e që bënë. Kinezë. Fjallë është e që edhe të prezentanë e një. Po, po. Mos kujto se do në gjelet vetëm... karakteri. Janë gjitha online këto shpirti. I don't care. Jeta ime nuk është online. Jeta ime është realiteti. Jo, këto do të ngelen online. I don't care. Jeta ime nuk është online. Por janë të lezeqë. Ajo është tishtë një gjë. Janë të lezeqë. Tishtë nuk do të pëlqej një gjë nga video të në qofë se do shikosh për mendimin tim. Por ndoshtë adhe së të bëm për shtypje. Së të pëlqej që... Në të është, asë dhe të pëlqej që e këvëm vete në një pozicion lupsare je në thonjëza, lupsare për vëmëndje, lupsare për situata, lupsare për... Unë më ndërë kështu. Ti pa gjëtu të lupë situata? Lupsare, po, në thonjëza. Gjeta një fjallë të ngjuruar për të të shpiguar situata. I don't care. Por në të është, asë dhe të pëlqej kur dalësh. Ose nuk do të bëj përshtypje? Nuk më bëj përshtypje, se s'kam dash më shku me njërë njërë dhe në shafë. Atër je vërtet... Kotë fare. Oh my god. Jo më burë, 6.000 metra, po jo më burë, 6.000 metra. 6.000 metra.